Përshëndetje miq, mirë se vini sot në Shqipërinë e ndryshuar. Në këtë ditë shpreh zdanse, një ditë pas proteste. O, çfarë proteste ishte ajo? Çfarë ishte ajo protesta ashtu aq qytetare, aq e denj? Protest si çdi Sal Berisha të bëj. O, çfarë proteste, nuk u kishte parë syri proteste të tillë, edhe francezët ishin ndjesh shumë katunar. Më fal. Para mi. Thjesht nga titulli, Shqipëria në rrezik. Kush do ta shpëtoj? Kush do ta shpëtoj? Ska kush e shpëtoj? Ska do? Endik. Mijëra qytetar nga i gjithë vendi u mblodhën në bulevardin përpara kryeministrisë për të protestuar kundër qeverisë në një tubim të organizuar nga opozita. Njëri pas tjetrit për rreth 2 orë fjalën e morën aktivistët e shoqërisë civile, por edhe personazhe nga fusha të ndryshme. Protesta përfundoi pa asnjë incident dhe menjëherë pas fjalës së Sali Berishës, protestuesit u shpërndan në mënyrë paqësore. A? Morë vesh. Jo, e morë vesh. Do një protestues, do një... Kemi një protestues, se kemi një nga ata që e dogji. Jo, do si do. Që e djek. Të ndikin, ç'thon të pranishme. Ndiqeni se ne kemi ngelur pa fjalë. Ftojmë në këto momente një supermarres i cili ka ardhur nga Italia për të dhënë fjalën e tij në Tiranë, zotin Emanuel Pirra. Përshëndetje! Përshëndetje motra vëllezër. Përshëndetje popull shqiptar. Përshëndetje gjithëve. Jam Emanuel Pirra, vim nga Roma. Pa thirrje diasporës, Shqipëria është rrezik. Do të vinë gjithë tun në mbështetje shqiptarisë. Tu është fële e jonë! Jam te për privilegjuar që jam tu mes jush! Rëfë Siria, rëfë popullë shqiptar! E shiko? Jo që ta marrë është vesh, që ta dish. Jo, tari, sa gjëra ti ta dish. Orë sa gjëra, do me dhe të gjithi dim, po mirë më ndryshojmë do. Vetëm protestus kini ju, protestuse, fare, a? Ore, plot i kishim të gjithë, urdro. Dale. Kape tjetë. Dhe mbi të gjitha, kërkojmë rozimin e qeverisë Roma! Ku vë dorën, se këti ma vi, lullëzën për qëtënimi, e ashtu quajtura rilindje, dërton në emër të shkatrimit dhe të mohimit. Të rinjallim trashgimin, të shpëtojmë Shqiprin, rëft kombi shqiptar. Dhe tani, e po kjo ishte shpres, për respektin e të gjithve, për të gjithë ne, le të digjojmë atë. Atë. Sali Berisha. Të madhin e të vetëmin. 32 vite më parë, kur ne themeluam partinë e parë opozitare, diktatori fundit, komunist dhe partia shtet, kishin në duar të veta të gjitha pushtetet. Sot, pasarë si tyre, e dirama, t'jam bëthi, korat e ti janë të numruara. Edi Rama, ne të dy, sot jemi armiq, sepse ti, Edi Rama, ke për ideal pushtetin dhe vetëm pushtetin, kurse unë, me këta burra dhe gratje dhe vajza, kemi për ideal lirin dhe vetëm lirin. More veshti. Ore. Ja urime. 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 Mira, ta gëzoni partin, ta gëzoni pushtetin. Ta gëzojmë. Faleminderit. Do bëhemi. U vendos. Shpres. Ore, dakord. Se gjitho pamje, gjitho momente pikante. Po Rama. E, se thoni që... Thonë, Sali Berisha ka thënë që ai ka frikë. Po se si? Unë për shembull ta, kur bëheshin protesta, unë janë në zyrë. Ndërsa ai ikën. Po Rama ishte në Vlorë. Në Vlorë? Po. Po çka kishte në Vlorë? Po sa protest. Do me mund të kenë një rezik në një problem, unë po bëj pak plash. E nëzori një gjatë vogël, aty si për... Po, do me të njështë private, vizit private. Urdro. Rama ike në Vlorë, policia do blindoj kryeministrin. Do me të në ta e blinduan, po? Do me thënë kapiteni, braktisi pari anija. Po jo, më la ike se ka punë, pëse me ata do me këta do me reta ime. Po i ka punë të tjera, më uhu, që arale shka i... Ishte dhe vapë. Ishte dhe shumë. Shumë vapë. Ka ne të themi atë që është. Tani, ne digjohë. Kemi folur për këto skandalet e më dha miliona, miliarda eur. Pra me inceneratorët ti. Tani kur ne menduam që s'ka zi tjetër që mund të ndodhë, Vangjeli nga thot që nuk i një parë gjë akoma. Pse? Qa ka? Pas ka një aferë, Jani. Kjetëra.
Më për shërë kanë bërë këta më lëtë, të vetëm afera kanë bërë? Edhe dhjetë herë me madhe se kjo e lehra dhe. A më shëto? Ja, në rishë. Do të balavaqohemi dhe me emrat të tjerë, të cilët e kanë bërë një evazion të tjilë të frikshën në përmasat të jërë zakonshme, diku nga vitit 2014-2015, ka qenë një jetim tatimor në atë kohë, i cili nuk di se për çfarë arsye është lënë në pezu. Do jetë në këto përmasa? Kam letrën. Sa afera trenatorëve apo? Ndoshta dhe më e madhe. Edhe më e madhe. Ndoshta dhe më e madhe. Nëse do të vendosin të bëjnë publike një gjë të tillë, zhurma do të jetë edhe më e madhe. Po tani ndoshta, na mos ta lërmë ndoshta se ti e di që ne jemi pak popull kurioz, por duam ti dim se çfarë ka ndodhur. Vetëm ti dim se ne nuk reagojmë, po ti dim mo bur, ti dim mo bën. Zhurmë pak më madhe, se vetëm zhurm ka. Ore se s'kemi çfarë bëjmë muhabet më në kafe mo bur, s'kemi për çfarë flasim, atë paktën të flasim më për këto afera. Po mirë, se ky tha në 2014. Ore do bëhet drejtësi po. Më fal më një sekond. Pse ka zhvon mo bë? Se për shembull 2014 ne jemi në 2022. Po kanë qenë pak të ngarkuar mor Aleksi, po kanë pasur rallë, më probleme jo sa jo pushteti këtej, apo është ajo shpreha, drejtësia. Jo, nuk është si macet që i nxjerrin thonjt me një herë. Mos është kjo shpreh? Ç'është kjo? Po ja, se kshu e lidhi kë. Ale? Zoti Vangjeli. Ora hapet ta dëgjojmë. Atzef Plumi. Në një nga dialogjet që ai rikthen me nënën e tij, e dëshpëruar një nën që shikon të birin në kalvarin e tmeshëm komunist, bën atë që ka bën zakonisht një qëndje njërzore, a që më tej për një grua që thotë, ku është zotë ytë kur ti i ke gjithë këto dhimbje? Thotë, zotë nuk është matë se mëjnë nënë, që i nëzirë në qasë qapojnë. Edhe drejtësia, nuk reagon me shpejtësin që ne do të donim të ndodhe. Rëndësi ka të reagoje, kupton? Ore, këtu pas ka qenë, pra ndaj s'kanë reaguar këta në 2014, më se bonon, po drejtësia nuk aron ama. Po imagino, do me në 2022 shë ndolli Sali Berisha në ngrata, e kupton sa vonë janë gjërat? He, a i duhet kështë e dalë që në 90-ën. Kur të dalim ne në pension, atere do dali kjo afera. Do jepe dënimi për inqeneratorit. Këta edhe s'mund të jenë, po... Dënimin do ta marrin ata. Dënimin po. Ose në parajsë ose në ferë, varet ku është shtëpia i zotit lart. Varet, po ne s'kemi çfarë. Dënimin do t'ja dërgojmë me postë. Vetëm na i thon. Ora vetëm na i thoni ti dim mor zotri. Tani Sonin. Po. E nxore Sonin? Sonin e nxora se mua nuk më dilte nga mendja. Jemi vërtet popullujk apo të jemi dele? Si të ndjejmë? Çfarë jemi mor? Çfarë jemi? Or ta ndajmë. Kështu që pyetëm vetë delet. Delet. Vetë popullin. Vetë ushqit. A jemi ushqit, a jemi dele? Ta dëgjojmë se sistemi. Ne shqiptarët si popull, jemi ujk apo dele? Ujk dele, ujk dele, ujk dele. Ujk. Ujk, ha? Ujk, jo, pal, edhe dele edhe ujk. Edhe dele? Po më tepër jemi dele. Më tepër dele, ha? Se traq. Në individuale jemi ujk, mas ne? Mas ne dele. Po, dhjetës jemi dele, se... Dele, ha? Po, dele. Problem? A tu jemi mes ujkut dhe deles. Mes ujkut dhe deles. Dele, dele. Dele, ha? Po. Së gjë e mirë të gjosh kërë? Shqiptarët nuk janë ujqër, s'ka shqiptarë ujqër. Se dhe nga jetin. Po se ka të bëjë originat të një ujqër? Po jo, nuk ka të bëjë, po që të thuash që shqiptarë të ujqër kjo nuk shkon për vendin tonë. Unë jam ujqër, për shumë për i kam arru dhomët në shpi. Nuk ha do të njeri, me që se kjeta e më të sa do të njeri. Po të shendese jemi turtë, se përna përshtojnë tjerë, dele jemi. Dele, se ujku pak të një hanë, u ka fshonë ato qeveritartë. Ke pa një ujkë në sy? Po me si kam pa në bjeshka, di kuam, ujkë kam pare, po ujkë po i dole për pare të hanë ujku. A mund të zbutët ujkë? Po e zbutët, po që njëri mirë e zbutët e ujkën, po s'ke. S'ma mërë mirë ata mash ujkën afer? Po e afer jo, ujkë ma lorë, ali ku ma ta, pra e të kafshon e të hanë. Ujka për dele jemi neve, si popull, shumë e thjeshtësh. Si dele për jena? Dele, he? Dele. Marim katë shkoj djeli. Si e shikoni juve? As dele as ujkë. As dele as ujkë, për që e bime qënë? Njeri. Ne si popull jemi ujka për dele, si e gjykoni juve? Pra jemi të butë, të dashur, dele, paqësar. Dele, dele. Dele, pra dele, pra kështu nga përdorin, për dele. Problem? Problem i basë, që do bëjnë? Je qërfa? A ka pari të mirë, pra? Dhe një pari i mirë, edhe në qëfëse i ka delet, delet janë të mbrojtura. Apo e lamë? Shqiptari është ujkë. Ujkë, ha? Ujkë është shqiptari nga Edi Rama, nga një paftyrë, nga një që
që thuri Shqiprin, e thuri Shqiprin, qëfar o sirinin, shkretoj Shqiprin. Kja, shti e ujk apo dele? Unë jam dele, nuk kam ujk. Ja, ujk, nuk kam e gërsir. Ne si povull, si pas mendimi tuaj, jemi ujk apo dele? Ma nuk e dikta unë, që do të thot kjo ujk apo dele? Njerës njerës. Ujk do të thot i papes, i egr, dele do të thot e urt, pajsore, dashur. Ma nuk e dikta fjallë, më falë, më bënjë të pytje tjetër. Të bënjë pytje tjetër? Po deshe. Ti se shikon vedrë më shumë, si dele apo si ujk? Se di unë këtë pytje, këtë pytje jo njerë. Ti je but, je dashur, je pajsore? Po, pajsore po. E dashur? E dashur po, shumë. Falë dashuri? Shumë. Ujku për shumë është agresiv, ti je agresive? Jo. Je pabes? Jo. Je egrë? Jo, jam e mirë. Je e mirë, e lidhur je? Paka shumë. Paka shumë, po si i pi paka shumë? Aty afer. Si e gjuponi ju? Dele. Dele, he? Po ti, shikon, amërzite. Dhe i bigje ne, për çështje kohë, ti jemi në tavë. Te, po ne jemi se irgjinë, jemi indiferent. Ne shikom një gjemë e sujnë për para syve tonë, qëfar do gjemë dhe heshtim femijën nuk pam gje. Atere, si do jetë që para për komë kur heshtë? Ujë ka potele, si menonë? Ujë. Ujë, e? Ke panë një ti për shumë? Ka të gjithë ujë jemi ne. Edhe ti edhe unë. Edhe unë? E? Pana po jo të drejt. Ne mund të jemi uqër me gëzof prej dele, do me dhe njemi uqër të maskuar. Do shta. Ha? Edhe kjo mund të ndodhë. Apo jemi dele. Sa të ndajmë ne të dy, do t'i fusim një publicitet? Dele jemi. Dele, dele jemi. Publicitet. Gjove thirjen e presidentit. Ishte në protest? Protest, a e nuk ishte. Ska si tjetë, sa ishte president. Po, a e thot, ti ishe dorë urgentisht nga amnistia fiskale. Ore, Aleksi, dhe të pyesun ty, qëfar është kjo amnistia fiskale, mu vla? Se këta po thonë për njerëzit që kanë 2 milion euro. Po, tani, i ke bërë si i ke bërë tima. Unë, po, qasë dua ti, mërdojtri, unë 5 vjeqen e fundi që kisha, o të regova atyre të shpizë, dhe ta shikojë një prerë të fundi, se s'do të ashojë me. Për shembu, ti ke bërë leket me më fedë, thash, andej, ajde në vëndin tëndë. Ti pastrojnë. Po, shikojë ta kësaj, shikojë sa ironi. Në me thënë, meta, që është mi pastri, është kundër kësaj. Se, mërdojtë, ti i pastri, si shketë kështë të prek. Ty po lanim. Ndiqe presidenti, ndiqe. Presidenti Republikës Ilir Meta i ka bërë thirrje qeverisë të heqë dorë nga projekt ligji për amnistinë fiskale. Bëj thirrje të hiqet urgjentisht dorë nga kjo përpjekje e pashpresë dhe të zbatojnë pa vonesë rekomandimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe të Bashkimit Evropian, duke u kërkuar ndjesë të gjithë shqiptarëve të ndershëm për këtë provokim të pamerituar. Edhe kush e thot presidenti më i ndershëm, Ilir Meta. Ai ndershëm. Më i ndeshmi, mo. Po, e shikon si e thamë një dojë. E shikon? Teti ndeshme. Se? Jo, Koreshi. Koreshi? Deputeti Lushin, se është shumë i sakt. Fantastik. Po, ta, na vjen turp që kemi studuar jashtë. E. Ta dinim këshu më mire këshim bërë si qunat e Londres, e këpëtan? Qunat e Londres kanë sakrifikuar, mërë zotri. E, po, mirë shkollë nuk kanë bërë, temi. Ja, shkollë s'kanë bërë, po, ama kanë vojtër. Ta ne kanë sakrifikuar, me në një qik adrenalin, me në një qik polici, më thetë tash, por shkollë, jo. Ama i kanë 2 milion euro. Dhe i kanë të pastra. E t'ja u pastrojnë. Sot realisht jam allëngjyer nga një fjalim prekës kur doli ministre e bujqësisë. Më nxori mallin Elenka Çukës në kohë. O na mbushi mendjen sot se ata kishin dhënë mend jo vetëm këtu, po edhe në G7. Madje ishin zotuar që do të ndihmoheni nga kriza e madhe e rrisë jo vetëm Evropën, por mbar botën. Realizimi i planit të shëndër është detyrë dhe te kalimi është nderë. Se gjatë javës na trumbetuat dhe për çunat e Londrës, se gjynat shkete të kishin konsumuar, por na vjen turp që kemi studiuar, që kemi shqyer sytë, kemi ndryshuar 7 herë numrin e syzeve. I kishim rënë shkurtë si çunat e Londrës 2 milion euro, ligjëruar, ke frikë të shkosh me pushime në jug, se thot ti shalqime, dil këte, se s'ka ardhë si çunat e Londrës. Ata me jahte dhe ne me gomordare zisi. Kjo është situata. Turp keni,
ti këy me 2-3 vjet në politik do të bëj pushime. Ka ka vjerin në 30-40 vjet aty edhe po del do të shkosh ti me pushime. Tash më këta ne na kanë pushtuar marokenët. Marokenët se doli pak si raciste kjo po na kanë pushtuar marokenët nuk po na lënë të qet. Po pse kanë ardhur? Erdhën prapë. Si razi? Jo, ne i kemi ande ata vin këthe. Jo njerëz më. Po çka? Karkalec. Karkaleca. Karkalec maroken. Që ta merë arën këshu dhe ta këthen zero të gjithën, e këpëta? Ma... Ndiqe pak. Afro 150 hektare me të mbjela në zonën e Dumres në Belç, po dëmtohen nga karkaleci maroken. Situata për autoritetet është të jetë shqetësuese pasi karkaleci është në fazën e dytë dhe të tretë të zhvillimit, e nëse nuk ndërhyet shkala e dëmtimit në buqësi do të jetë lartë. Nga një specie karkalecit, specie dhe është karkalecit lojlojt Maroken, Dociostarus Marokanus. Marevesh, qa vend me bolla kemi ne, vjen karkalecit nga Maroku, për qëta e këtore. Po pse, sa je di që ne s'kemi nevoj për as një loj, as një loj grurin. Ne kemi gjitha, se kemi grurin sërb. Vjen karkalecit këtu, na. Do me thënë aty ku s'duhet, aty shkon dhe karkalecit që të shkatrone, kupta? Tani braqja, qka thënë? E braqja tha... Lini tani da kondicioneret edhe ajde një atje në fushta shikoni se çfarë është ta. Do me thënë të lem kondicioneret të luftoj me karkalecët. Ta provoni njërë se si vete djerë sa... Të lem kondicioneret të luftoj me karkalecët. Me karkalecët dhe me tërë do luftojmë, të qa do bëmë? Një apel kam për Ministrinë e Bujqësisë. Lërni kafenet e Tiranës. Lërni zyrët në në kondicioneret në Tiranë. Hajde një atje. Atje në për parcela. Jo për të bërë filma. Po për të shitur provimit. Po braqja. Kemi alle, kemi probleme. Po sa njeri mirë doli. Vetëm këtë po bërë në opozit. Knaqemi me prodhimin e dardhës që po vjen tani e që është plot. Në të gjithë krutjen e deri në Allkaj, është plot. Me dardha, madje bëjmë edhe llogaritë atyre njerëzve që kanë punuar atje, ju themi, ti ke fituar 10 milion, ti ke fituar 30, ti ke fituar 100 milion dhe si pyesim kur? Ore me çfarë çmimi kanë shitur këta njerëz? Nuk e kuptoj pse duhet të bërtasim këtu edhe të thrasim e gishtan vesh që të dëgjojmë njëri tjetrin, ndërkohë që unë jam një hap larg edhe mund t'ju dëgjoj, dhe janë problematika që as për gjë për e të parë, as janë ndo një surpriz, as nuk i kam krijuar unë. Tani, në lidhje me përmbajtje në fjallës time, nuk besoj se mund më kushtizoni dot, se për çfarë duhet të shprehem unë. Në qofë se ju nuk i gjoni të bërtiturat e tyre, po pa tjetëm e që do vi unë këtu të vërtas. E dini pse? Sepse para tyre nesër do dalun. Para tyre do kërkoj vota unë. Dhe unë nuk kërkoj vota pa ftyrë. Kërkoj vota me ftyrë. Kjo është diferencë. Tani me që ju jeni kundër përmëndjes emrave, unë po vazhdoj t'i përmëndë emrat. Deri në fund. E dini pse? Sepse këta nuk janë pjesë tregu të lirë. Këta janë pjesë një karteli, ku po bëjnë një lojë të ndyrë pa fund. Pa fund. Në kuris të gjithë bujqve të divjakës, e në kuris të gjithë bujqve të lushës. Këta nuk grumbullojmë për 3, 4, 5, 6, ditë me radhë. Dhe kjo është moment. Me braqën është vërtet çudi, ose e ka seriozisht, ose është mi poshtri. Nuk e di. I po bënë opozit dhe opozit të sakt, brenda opozitës. Po, qëta ashtë opozit të fort po bënë, sa thotë qeveria po vjetë. E ka thënë faqe? E ka thënë një ishë kreministër i kësaj qeverie. A më qarë doni më shumë? Mordro, ka thotë vetë zvend kreministri, a i që ka qenë. Ka thotë vetë që kemi vjedhur më vla, qarë të bëjmë? Por ajo që mua më shqetson, po e theksoj, nuk është ky me cilin lidhe qaqini këtu qmimi që sot është në tregjet ndërkombëtare. Jo, nuk është ky qmimi. E dëgjuat atë djalin çfarë tha? E dëgjuat? Bëj shoferin, ato që ketin letra janë qmime kota, se unë kur qoj mandin atje, kthehem dhe kthehem me para kesh, që do thot që po nga gjenjen, nga mgjezi dheri në darket me këto qmime. Po gjenjen buqit, po gjenjen bitë gjitha edhe qeverin. Dhe qeveria, unë nuk e disë si e pranon që ta gjenjen duke e parë në sy. Duke e parë në sy, naturisht që gjithë ta duhet paguin, brafsh. Je futur një rrugë që as vetë ti nuk ja di fundin. Po nuk ja del dot me këta mërë ti e di veç se ja del dot. Më pse lodesh, ore s'po e marrin vesh kush po na vjet më valla. Opozita thot na vjet pozita.
Po zita thot që ne vjedhin vet, po na vjedhin ata. Tani kush po na vjet, po kush është ku që vjet? Vetëm populli shkret, vetëm pret. Po ne mos vjet populli dhe bëjnë kot protesta. Kush po vjedhim ne? Të vjedh populli thua. Po edhe mundet. Vetëm mundet. Çfarë s'do? Çfarë s'do? Tani i pe ata mësuesiti që kishim bojkotuar mbrëmjen e maturës. Po pse? Do thuash ti pse? Se kishin dalë në provim skandaloz dhe atyre u vinte zormër nga këta të rinjë. Po si, Moni? Po mirë, më shkoni festoni, juve e bëtë tuaj. Po si të festojnë ata, kur ata kanë gelu? Po kur ata s'kanë marrë një informacion të saktë. Ore, mos kanë bledhur mësuesit, kanë ikur, kanë bërë një maturë më vetër. Po edhe ajo mund të ketë ndodhur. Po prita shkojmë lajm interesant. Përshëndetje, sot jemi mbledhur të festojmë natën e fundit të gjimnazit, pra të festojmë mbrëmjen e maturës. Për fat të keq, jo të gjithë ndodhen midis nesh. Në radhë të parë falenderoj mësuesin ton kujdestar, profesor Astriti. E falenderoj për gjithçka ka bërë për ne. Këto 3 vite, ju uroj shëndet ku ndodhet. Së dyti, falenderoj zyrtë Utën e cila na ka qëndruar për herë pranë. Na ka qëndruar e na ka mësuar duke çuar deri në fund punën e saj. Më pas, falenderojmë zysh Duratën, zysh Brikjeno, zysh Robertën e në fund zysh Adelën. I falenderojmë dhe jemi mirë njohës ndaj atyre tani. Jam e re dhe nuk di shumë nga dasma, po një gjë e di ama që në dasëm i hapë pari shpisë. Tani me që babaj nuk të ka ardhur ftam gjajnë i cili i thoi një fjale të vi. Drejtori me presim. Kjo ishte ai fjalimi që nuk ishte përgatitur pak më parë, por fatkesisht as drejtori as ne nuk ka qenë prezent përveç profesor Bojari. Tani profesor, babaj nuk na ka ardhur xhaxha i jo, ftoj kushërimin e tretë ditë. Na mbroj në sardën e ti, na ftoj të hapim mbrëmjen tonë të maturës. Të falenderoj profesor. Edhe unë falenderoj. Jeni shumë të mirë, ju uroj sukseset më të eshmen, qofshi, gjithmonë, parëroj. Gjithë ju përshëndes, to që nuk kanë arë, ju përshëndesin. Aqë. Ore, si po, ka mundësi të gjithë maturantët janë, se e kam vënë re, do me thënë, matura këtë vit ka qenë një skandal. Ka që të kur një jemi... Po nuk kanë kohë, mor vla, po kush do të shikoj TikTok-un, kush do të shikoj Instagram-in? E vërtet. Ku kemi kohën e për libra, mor vla? Po pes në gjuhë shqipe është skandal, po në letërsi është skandal. Pes është mirë, mo. Se mirë, matematikë për shembull që je... është super not, pesa. Është shudi e madhe. Po gjithsesi, mos e vrisni mendjen, sepse kemi gjithmonë zgjidhje, kot jemi ne të dy këtu. Ka zgjidhje për këtë. Ka zgjidhje, sepse Ush. Grida Duma ka hapur akademin G. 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 Jo G. Kjo akademi? Nuk e di si e ka, ku e ka gjetur këta, mos e ka nga ajo, për... nga ajo pika G. Përse e ka hapur për... Për motivimin e të rinjve. Mos më thua. Sa që ngelin? Po mos e vrisni mendjen, keni gridën ju. Ju merr grida, ju motivon. Po kjo G, G, ç'është kjo G? Apo kjo... grida? Këtë G nës po e gjejmë do të... Ja, ku e kjo. Si e kjo. Oke, pasa, po të atë që të vjetë në më më njërsh. Se të këtë ishë këtu, ku shëtë, ti më kje më këtu ke feminitet, ke më feminitet, asë një njërisë do të këtu nga pandash. Se kuptoj. Jo, unë nuk e kuptoj. Mos të mungoj asgjë, ti jesh i sakt në qëndrim, në komunikim. Se nuk se këto janë të rëndësishme, pastaj se ç'ke këtu rëndësia të qëndrosh. Kemi parasysh kujtë. Ti mendon që do të trajtojmë si femër, edhe thua si femër. Tash dush. Ti nuk e arrin të sigurohesh se bëhet. Arrin si çfarë që je, si njeriu që je. Mos peksoni dobësinë sepse vini me idenë që do të gjykojmë për atë gjëmë që ju kanë konteksuar. Ha, më qërë këtë do më shumë ti nga jeta? Unë... Qëfar kërkon? Kur apen në këto regjistrimet? Jo. Kur nisin aplikimet? Futi një publicitet që të nisemi pa unë burkon. Jo, i ke dy veta, pasaj publicitet... Ne do dhuna ke direkt, një të shëndroj. Më falë në të në bëjmë aplikimin, futi publicitet se unë nisën. Publicitet. Tashmë jemi dy studentë akademisë G. Dhe dim të qëndrojmë. Po. Por dim edhe të flasim. Dua t'ju tregoj një pull tani. Ashtu si që ne imitojmë zonjën Grida, ashtu edhe pulla imiton të zotin. E kupton një pull? He, kërko këtë pullës. Një pull? Shumë, përshë që jesë, o që e vërshë, përshë, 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 përshë,
Pul bullizuese. Bravo, Pula. Luan me dëmtimin e tjetrit. Tani, të birant për pulën që je. Ti, Aleksi, e di se si veprojnë burrat kur flet gruaja? Ke ndonjë ide? Çu? Apo jo? E çepin? E çepin ose bëjnë sikur e dëgjojnë, po mendojnë për ndonjë gjë. Un kam një burr më interesant për të të treguar kur flet gruaja. Shikoj pak se çfarë bën zotria. Ha, të shkojmë në një zgjidhje. Po jemi i kuptueshëm shumë e gruan. Po jo, po të vazhdosh më shumë se 5 minuta dhe vjen shtrysja në balkon. Ore, çfarë 5 minuta thua ti më? Ore, kam unë një komshi lart, më thoshë çfarë bën këmo 4-5 orë. Dëgjoj atë shtrysen. Ore, thoshë çfarë ndodh më vëlla? Do ti nisë gruaja aty. E vërtetë është, dëgjoj. Shumë vap. Vap, plas. Aq vap për sa. Plasë, po nuk i japim kondicionerin se ne kursej. Po si, ka ndonjë zgjidhje për vesh? Ne jemi një koçi. Kondicioner tani haroje se është energjia. Po është një punëtor që ja ka gjetur zgjidhjen të punuarit në të nxehtë. Ta hapim bashkë urdhra. Ai, ai, le kitava la fabrica. Ekologjik, pa shpenzime. Suve. Ti breshke. Në vetvete. Çadrën me vete. Po. Është shumë mirë. As nxihesh, as ke nevoj për kosas. Je super më valla. Tani, po sigurt jam mbyll ndonjëherë apo? Dhe nuk do. E, uha, çfarë mendon mendjen gjithmonë për tërë se kjo burr do ta mbyllim? Ta mbyllim me shpresë. Shqipëria u ndryshua. U bëm. Letër. U bëm. Nuk ka ku vete më mirë, kështu që me që u bëm, i futim i të mbyllur, një fundjavë të mirë të gjithëve. Tani jeni ndryshe. Edhe mos harroni, ha? Ndryshimi erdhi. Tani vetëm gjejeni brenda vetes. Po e gjetë, po e gjetë. Kini më shumë kujdes. Tani kujdes e qasë bëhet kështë.